Arabia Saudite do të bëhet tregu më i madh i ndërtimit në botë pasi mbretëria po derd shumë të mëdha parash në projekte që synojnë rinovimin dhe diversifikimin e ekonomisë. Në këtë përfundim arrin raporti grupit të konsulencës së pasurive të paluajtshme Knight Frank. Vlera totale e prodhimit të ndërtimit në vend parashikohet të arrijë në 181.5 miliard dollar deri në fund të vitit 2028, gati 30% më shumë nga niveli i vitit 2023, raportoi Bloomberg. Pjesa më e madhe e kësaj shifre ka të ngjarë të vi nga strehimi dhe të ashtu quajturat projekte giga së bashku me zhvillimet të tjera që janë pjesë e misionit të princit të kurorës Muhammed bin Salman për të transformuar ekonominë e varur nga nafta. Plani i njohur si vizioni 2030 duhet të krijojë një atmosferë suksesi për popullsinë në rritje si dhe fluksin e pritur të turistëve të huaj. Aktualisht është një transformim historik ky që po ndodh në Arabinë Saudite me projekte ndërtimi që dallohen për shkallën, dizajnin dhe vlerën e tyre. Që kur iniciativa Vizioni 2030 u prezantua 8 vjet më parë, Arabia Saudite ka nisur projekte me vlerë më shumë se 1.25 miliard dollar, sipas hulumtimit të publikuar nga Knight Frank. Vetëm në vitin 2023 u dhanë më shumë se 140 miliard dollar kontrata ndërtimi. Shumica e tyre ishin në Riad, ku Arabia Saudite synon të rrisë popullsinë e saj në 10 milion deri në vitin 2030. Kryeqyteti është bërë një pikë kryesore qendrore ndërsa mbretëria përgatitet të presë ekspozitën botërore Expo 2030 dhe ndoshta Kupën e Botës FIFA 2034.